Komisioni Parlamentar i Ligjeve shtyn miratimin e ndryshimeve në kodin e punës. Shkaku bën kundërshtimet e opozitës ndaj nenit që i heqë të drejtën punonjësit të rikthehet në punë, pas vendimit të formës së prerë të gjykatës, kur është larguar me pa të drejtë nga puna, duke lënë në fuqi vetëm dëmshpërblimin financiar. E vetmja mundësi që ka punëmarrësi është marrë një vit pagë, deri në një vit pagë dhe t'ikë shtëpi. Ndërkohë që në mënyrë krejt logjike, në rast se veprimi juridik, zgjidhja e kontratës, është bërë në kundërshtim të hapur me ligjin, sigurisht që punëmarrësi duhet të ketë të drejtën, pra gjykata duhet të ketë drejtën që paditësi t'i jap edhe drejtën e rikthimit në punë. Zëvendës ministre e Mirëqenies Sociale, Gentiana Sulej, i mbrojti ndryshimet, duke theksuar se ato janë rekomandimet organizatës ndërkombëtare të punës. Kodet e reja të punës, që është ai i Spanjës dhe Italisë, duke qenë se dhe kriza ekonomike është gjallë, ka një papunësi krejt madhe, e ka dereguluar, dhe më thënë e ka lënë një qikë më të çlirët këtë raport, pa nuk është imponuar kthimi mbrapa. Pas kundërshtive të demokratëve, por edhe pak naqësive të vetë socialistëve, miratimi i kodit të punës u shty deri në njohjen e deputetëve me opinionet dhe rekomandimet e organizatës ndërkombëtare të punës. Në kodin e ri, sanksionohet se çdo punëmarrës gëzon të drejtën për të marrë lejen vjetore dhe kjo leje nuk mund të zëvendësohet më me kompensim financiar. Ndërkohë që për çdo 6 orë pune, punëdhënësi do të kenë detyrimin të garantojë një periudhë pushimi për punëmarrësit. Gjithashtu, kodi i ri sjell detyrimin ligjor që ndryshimi i kontratës së punës mund të bëhet vetëm me shkrim, një zhvillim që rrit mbrojtjen në punë edhe në proceset gjyqësore për punëmarrësit. Më herët pas debateve mbi ndryshimet, u hoqë neni që parashikonte që punëdhënësi mund të detyrojë punëmarrësin për orë shtesë.